presa. Nel mio festival in armonia, tu mi hai già stupito, tu mi fai cilti e mi me këngë, kushka vaj sa punë ka, miro pafshim! Përshëndetje, jam Gjozano Hio, nga Vitia, nxënëse klasës e 5 në festivalin Armëria, do të paraqitem me këngën e Raina. Përshëndetje, unë jam Erjan Bratori dhe në festivalin Armëria 2016 do të paraqitem me këngën Palaço. Ju pafshim. Përshëndetje, ne jemi motrat Nitaj. Në festivalin Armëria 2016 do të paraqitemi me këngën Kratë të Shqipës Ilirike. Përshëndetje, unë jam Eudona Rakusa. Në festivalin tonë 2016 do të paraqitemi me këngën Abetare Librem. Përshëndetje, unë jam Flutura Lokaj. Në festivalin Armëria 2016 do të prezantohem me këngën Si Maj Linda. Mu pafshim! Festivalin Armëria 2016 do të marr pjesë me këngën Valeris. Mirupafshim. Përshëndetje, unë jam Arnesa Katriaj. Në Festivalin Armëria 2016 do të prezantohem me këngën Shtëpia me Gur. Mirupafshim. Quen vigilien të sërtovi, vin nga qyteti Prishtinës. Tani do të interpretoj këngën edhe unë si ti në festivalin Armëria 2016. Përshëndetje, unë quen Tjelza Aliçkaj. Ndërsa unë jam Stina Binokaj. E unë Diona Aliçkaj. Ndërsa unë Stinor Binokaj. E unë Aligoshi. E në festivalin Armëria 2016 do të këndojmë këngën Kukubeti. Mirupafshim. Përshëndetje, unë quhem Albina Demhasaj, në festivalin Ardhmëria 2016 do të prezantohem me këngën Lule Ëndra. Përshëndetje, unë e quhem Aurela Hasanaj. Ose unë Abdil Berish. Jemi në festivalin Ardhmëria 2016 do të marrim pjesë me këngën e Rojnë të Tukacinit. Përshëndetje, unë quhem Salje Bajrami, në festivalin Armëria 2016 do të paraqitem me këngën Ëndra e Bareshës. Tung tung! Përshëndetje, unë jam Vesa Asonaj, vinë nga qyteti i Stubut, në festivalin Armëria 2016 do të paraqitem me këngën Mes të Shijës të Tempull. Përshëndetje, unë jam Oredi Azishika Hiqi dhe i kam 4 vete i qysma. Dhe jam nga Prishtina, kënga ime titullohet Me Gjithë Shpirt. Mama zove mua.